Kush është i detyruar të agjerojë? Duhet të agjerojë çdo njeri që përmbush kushtet e mëposhtme. E para, posedimi i mendjes. Nuk është i detyruar të agjerojë i çmenduri dhe ai që ka humbur logjikën. E dyta, të jetë në moshë madhore. Nuk është i detyruar të agjerojë ai që nuk ka hyrë në moshën madhore, qoftë mashkull ose femër. E treta, të jetë e pastër nga menstruacionet. E katërta, të jetë e pastër nga nifasi, lehon. E pesta, të mos jetë i sëmur. Të sëmurin që e dëmton agjerimi apo bëhet shkak për të mos u shëruar ose shkakton vonesë në shërimin e tij, ai nuk është i obliguar të agjerojë, por është haram agjerimi i tij, bazuar në medhebin e Ehli Bejtit, paqja qoftë mbi ta. Ndërsa 4 medhebet e tjera të Ehli Sunetit thonë se personi është i lirë të zgjedhë ndërmjet agjerimit dhe ushqimit dhe për të nuk është haram agjerimi, vetëm kur është i bindur se nga agjerimi mund të vdes ose mund të humbas ndonjë organ nga organet e tij. E gjashta, të mos jetë udhëtar. Udhëtari është i detyruar të shkurtojë namazet dhe nuk e ka detyrim agjerimin në çdo vend që udhëton. Kur është i detyruar të shkurtojë namazet, atëherë tek ai bie detyrimi i agjerimit. Në rast se agjeron, nuk pranohet agjerimi i tij, sipas medhebit të Ehli Bejtit, ndërsa në 4 medhebet e tjera, agjeruesi është i lirë të zgjedhë po të doj agjeron e po të doj nuk agjeron. Nëse agjeron, është më mirë, thonë ata. Çdo person që i plotson këto 6 kushte është i detyruar të agjerojë. Këtu bëhen përjashtim për të moshuarit që janë në pleqëri të madhe, gratë shtatzëna, ai që është i smur dhe ai që ka etje të madhe, gruaja që ushqen fëmijën me qumësht, gjiri dhe ka frikë se agjerimi i dëmton fëmijën. Këtyre 5 grupeve u lejohet të agjerojnë, por nuk e kanë detyrim, edhe pse i plotësojnë 6 kushtet e përmendura më sipër. Ata janë të detyruar ta shlyejnë muajin e Ramazanit duke ushqyer çdo ditë një të varfër.